përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësuesja Gëzime Fejzullahu dhe bashkë do punojmë nga lënda njeriu dhe natyra. Fillimisht do të bëj një pyetje për ju. Prej çfarë lënde është e përbër luga, gota dhe torta? Luga është nga lënda e metalit. Gota është nga materiali i qelqit. Dhe torta është e përbër prej disa materialeve. Pra, është lëndë e përzier, kurse luga dhe gota janë materiale apo lëndë të pastra. Pra, ne sot do të mësojmë një njësi të re mësimore, lëndët e pastra dhe lëndët e përziera. Natyra është e përbër prej trupave të cilët janë të ndërtuar nga lëndë të caktuara dhe paraqiten në format të ndryshme. Lëndët në natyrë paraqiten si lëndë të pastra dhe të përzira. Lëndët e pastra janë vetëm nga një lëndë, kurse lëndët e përzira janë të përbëra prej dy apo më shumë lëndëve. Për shembull, buka, sallata, kafja janë lëndë të përzira, sepse përbëhen prej disa lëndëve. Kurse shiu dhe diamanti janë lëndë të pastra, me që përbëhen vetëm nga një lëndë. Lëndë e pastër është ajo që ka ndërtim të një llojit ose të njëjtë në tërë pjesën e saj. Pra lënda që përbëhet nga një materje quhet lëndë e pastër. Te këto lëndë, të gjitha pjesët ose grincat e saj i kanë të gjitha veçoritë e njëjta. Si lëndë e pastër mund të na shërbejë kokra e sheqerit dhe grincat e saj, të cilat kanë gjyrë të njëjtë, shije të ëmbël, sjellje të njëjtë në ujë, pa marrë parasysh madhësinë e tyre. Shembull tjetër i lëndës së pastër është uji me piklat e tij, thuprat e ardhë e arit dhe format e tij si të telit, e të tjera. Lëndët e pastra mund të gjenden në gjendje të ngurtë, siç janë kripa, sheqeri, diamanti, ari, e të tjera. Në gjendje të lëngët është shiu, uji, alkoholi, merkuri, e të tjera, ndërsa në gjendje të gazt janë oksigjeni dhe azoti. Të gjitha këto lëngët gjendën në natyrë. Disa sësh janë të domosdoshme për jetë, oksigjeni për shambull edhe uji. Ndërsa të tjerat janë shumë të dobishme për jetën e përditshme, si që janë sheqeri, kripa, metalet e të tjera. Lënda e përzirë është ndërtuar nga përbërës të ndryshëm. Si përzirje, ku përbërësit e tyre nuk dalohen. Të tila janë ajri, uji i pishëm mineral, uji i detit, qaji, nafta e tjera. Përzirjet përbëhen prej dy e më shumë lëndve. Ka përzirje që mund të dalohen me sy, ose mjetet të tjera, por e ka dhe të tila që nuk shihen me sy, as nuk mund të vrehen me ndonjë mjet tjetër. Përzirjet me përbërës që mund të dalohen me sy dhe mjetet të tjera janë të shumta, duke filluar nga gjërat ushqimore. Përzirje me shumë përbërës janë torta, sallata, buka, pastaj materialet ndërtimore, mineralet, toka, lulishtet, fushat pjellore me pem, perimet, drithrat, pastaj ajri me tym, e të tjera. Shumica e përzierjeve janë të domosdoshme për jetë. Ajri, uji, ushqimet, lëngjët freskuese e të tjera. Pastaj ka lëndë që janë të shumë të rëndësishme në jetën e përditshme, si që janë mineralet, materialet ndërtimore, lëndët e djegshme, ilaçet, veshmbathjet e të tjera. Hapësirat më të rëndësishme të pasura me lëndë të pastra ose të përzira, në të cilën zhvillohet jeta, janë uji, ajri dhe toka. Do të bëjmë një aktivitet. Ndaj lëndët e pastra dhe të përzira. Për shembull, unë kam dhënë disa lloje materialeve dhe ju do të bëni ndarje në lëndë të pastra
dhe në lëndë të përzierë. Si kur të ishim bashkë, ju me siguri do t'i ndanit në këtë mënyrë. Për shembull, lëndë të pastra janë sheqeri, dërasa, druri, ari, rëra, gota, kripa, kurse lëndë të përzierë janë ajri, buka, çanta, toka, langjet, çaji, lapsi e shumë e shumë lëndë të tjera. Bashkë do të bëjmë një përmbledhje të asaj që mësuam. Ndam lëndët e pastra që janë ari, shiu, mërkuri, diamanti, sheqeri, alkoholi, kripa. Kurse lëndë të përzierë është toka, betoni, barnat e ndryshme, pen dhe perime, si dhe vesh mbathjet e shumë gjërat të tjera. Të dashur nxënës, miru pafshim në orën e radhës.